Vetëm gjatë muajit shtator numri i bizneseve në Durrës të cilat mbyllën aktivitetin arritin në 374, numri i lartë në shkallë vendi, madje edhe më i lartë se sa në Tiranë, ku gjatë shtatorit u mbyllën 361 biznese, ndërkohë edhe të dhënat paraprake të muajit tetor tregojnë për të njëjtin fenomen, ku përsëri Durrësi zë vendin e parë në shkallë vendi. Si pas të dhënave nga Drejtoria Rajonale Tatimore, pjesa me madhe e bizneseve që mbyllen përbëhet nga bizneset sezonale, të cilat ishin hapur për gjatë plajit dhe tani që sezoni e kam baruar, ato mbyllen. Rëndësia që ka qarku i Durrësit për sektorin e turizmit është e madhe, dhe kjo vjen edhe për vetë shtrirjen e gjatë që rajoni ka për gjatë bregdetit, duke filluar që nga Kavaja e deri te Kepi i Rodonit. Numri i madh i pushuesve bën që gjatë verës për gjatë bregdetit të shtohet ndjeshëm edhe numri i bizneseve, kryesisht ato të natyrës të shërbimeve dhe ato ushqimore. Por me përfundimin e sezonit turistik veror, një numër i lartë prej tyre tani mbyllin aktivitetin për të rikthyer përsëri sezonin e ardhshëm. Ky fenomen ndodh çdo vit në rajonin bregdetar të Durrësit. Mjafton të hedhësh një sy përgjatë plazhit tradicional të Durrësit për të kuptuar se dhjetra e dhjetra biznese sezonale kanë ulur qepenët prej ditësh tashmë pas përfundimit të verës së stërgjatur. Përgjatë rrugës Pavarësia shtrihet një pjesë e mirë e bizneseve, të cilët operojnë vetëm gjatë muajve të verës, ndërkohë që tani në këtë rrugë ka rënë qetësia absolute. Duke qenë se plazhi tradicional i Durrësit mbetet edhe një lagje e qytetit, një pjesë e bizneseve vijojnë të jenë aktive, ndërkohë që në zonat e tjera dhe veçanërisht në Gjirin e Lalzit, mbarimi i verës sinjalizon edhe mbylljen e çdo lloj aktiviteti atje.